I dërguar i shtetëve të bashkuara për Balkanin përëndimor Gabriel Eskopar dhe i dërguar i Evropia Miroslav Lajçak u takuan të mërkurë në Beogran me prezidentin e Sërbis Aleksandr Vucic një dit pasi qëndrua në Prishtin në përpjeki për të ullër tensionet Kosovë-Sërbi dhe për të nëzitur palet të kthejnë në tryezën e bisedimeve. Për të pestën ditë me radhë në vërën e Kosovës, rrugët që qojnë për në vend kalime e kufitare me Serbin, vazhdojnë të jenë të blokura nga grupe sërbësh në shajnë pak pas arrestimit të një ishpjestarit të policis në ndryshimet për përshirje në sërmë dhe i zhurtarve të Komisioni Qendorë të Zgjedeve dhe zhurtarve policorë gjatë javës, dërsa për bëheshin për gaditje për zgjedet komunali në veri të cilat kundështoshin nga përfaqësusit sërbë të mbështetur nga Beogradi. Policia e Kosovës ta sot se situata e sigurisë në veri të vendit është e pandryshueshme dhe se dy vend kalimit kufitare në Jarin dhe Bërnjak vazhdojnë të jenë të mbyllura këtë e për shkak të vendosës së barikadave. Diplomatët për ndimor për bëjnë thirje për heqen e blokadave dhe hapjen e mundësis për bisedime me spalive. I dërguar i posaqëm, Evropia Miroslav Lajçak shkroj sot në një postim në rritës sociale se ka zhvilluar një biset të sinqer me prezidentin e Sërbis Aleksandr Vucic për të gjetur zhjide politike që do të ullë të tensionet dhe do të mundësot të heqin e blokadave në verën e Kosovës. Aje kuptan seriuzitetin e situatës shkroj zoti Lajçak. A i thamë në Prishtinë së është i përgushtuar për të gjetu një zgjide për situatën e kryuar në verin e Kosovës, dërsa theksoj se mënyra më e mirë për të hequr barikadët është nëse bëtë si rezultatin i marveshje politike e jo me buldozer. I dërguar i shtetëve të bashkuara për Balkanin përndimor, Gabriel Eskobar thamë pas takimit me kryministrën e Kosovës së shpreson që të ketë shpejt një zgjide për krizin aktuale në verin e Kosovës dërsa theksoj së është kuha që të diskutohet për filimin e zbatimit të marveshës për themelimin e asociacionit të komunave me shumë i cërbe. A i tha se si këtë ja ka bërë shumë të qartë edhe kryeministri Taibin Kurti. E kam bërë të qartë se presin që të fillojnë të flasin për zbatimin e asociacionit të komunave sërbe. Këtë e kam bërë shumë të qartë, tha i. Clear. Qeveria Kosovës në komunikaten e saj pas takimit nuk e përmendi teme në asociacionit si një prej qështjive të diskutura me diplomatët përëndimorë. Analisti Agon Malici tha në një, një bised me zërin e Amerikës se i dërguar Amerikan Gabriel Escobar kishte mesaje të qarta për qeverin. Në përkëthim, atë që e tha zërën e Escobar do të thotë ose qeveria Kosovës përfshiet me propozime për statutin edhe për mënyrën se si eshe asociacionin, ose dhej në përjel do t'a gjenjë një draft të gatshëm cilë dhe asjelin në këtë ras pojle Amerikanë. Një veri dyti për rësisë është që uh, uh, oferta e Zotë Vesko pa që shëbaat vetë tjenë përfshirë në këtë proces, pra një faqë si formë në garancisë që asociacionit të tjetë i për Kosovën, dhe kjo është në vijë me deklaratat e më tjetë me pashme se Shërbat nuk e para një Republika Srpës ka në Kosovë dhe shojë një asociacion brenda akonizave të kushtetutës. Zoti Malici thotë se qështja e themelimit të asociacionit mund të lidhët edhe me propozimin evropian për normalizimin e mardhanive në mnës të Kosovës dhe Sërbis. Zotë Eskobar e tha e, një gjojë interesant, e tha që të dhejnë april të, të fillojnë diskutimet për asociacionin. Pra nuk po kërkohet uh, fillimi i zbatimit të asociacionit, por që të fillojnë diskutimet dhejnë april. Uh, Mëndë që kjo është pozitive, sepse i lejon e forcojnë pozicion në kucijusë Kosovës në caktimin e kompetenca për asociacionit uh, uh, dhe e lidhë marveshën, uh, uh, atë marveshën, jo përfundimtare, po këtë marveshën bazë përpëzimit Franko-Gjerman, me asociacionin. Pra, ose do të merrem i vesh për gjitha, ose nuk do të nuk do të nuk do të merrem i vesh për asgjë. Diplomatët përëndimor shpresojnë të nëzisim bisedimet me propozimin evropian që parashe normalizimin e mardhënjëve, por pa njoje, që nuk e përshin njojnë e ndërshjelë Kosovë-Sërbi, por zotimin e paljeve se nuk do të pengoj njëra ratjetër në proceset integruse dhe antarsem në organizatë ndërkomtare. Për zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtin.